Rruga Rrëshen Shosha e cilësuar si koridori matit për të lidhur rrugën e Arbrit me atë të Kombit, vijon të mos merret në inventar nga autoriteti rrugor shqiptar. Aksi në fjalë kthehet shpesh në problematik sa që në disa segmente bëhet gati pakalueshëm. E tillë ishte edhe kjo pjesë e rrugës pak javë më parë në fshatin Prosek të Rrëshenit. Gropat e mëdha vështirësonin lëvizjen e automjeteve, sidomos në ditët me shi. Por pas bërjes mediatike të këtij problemi, Bashkia e Mirditës ka ndërhyer duke bërë të mundur mbushjen e gropave. Për drejtuesit e mjeteve, kjo nuk është zgjidhje, pasi sapo të ketë rreshtë jeshirash, rruga kthehet në gjendjen e mëparshme. Ata shprehen se vetë shteti duhet të ndërhyjë për ta rikthyer atë siç ka qenë para 5 vitesh dhe të mirëmbahet rregullisht, siç bën me rrugët e tjera nacionale. E kanë mosh këto, po para u si pirë shi del hapet prap. Edhe i herë. Sa është marrë, që s'kimi që që të bëjmë në, në surë kërkim të vëri kërkuj. Këto e moshën shumë me dhes, me material tjetër, jo, se ka moshën. Këtë këzon, burrel, dibër, lur. Për sa të sa pagujmë, kjo nuk i vle fare këtë tjetë rrugë. Gropa. Nuk e di se si e kanë bo këte rëshqitja, këte rrugë në të formë. Nuk ja vle të që të votojmë në fare për asë një loj qeverijeve, asë një loj... Rruga katastrofë. Duke e pas si ka qenë para 4-5 vjeç kërë bërë e gjashtë. Nuk e di sa kohë vëllës ja bërë. Unë e përjetoj 10 ditë në vitit. To që e përjetojnë gjithë ditë lartë poshtë. Po, paske zonë bashkë aty ku dheu. Kështë vishë në kur birë shi, ta shofish. Sot është bukur prapë, pak pluhur, po kur birë shi. Se shohet dhe mbi asfaltin liktun, venin tonë shifët. Në shumë segmente, rruga Rrëshen Shosha e shembur duke e këthyre atë në një kalimshe. Dëmtimi karrexhatës në Prosek, Perlat e zonat të tjera ka rritur rreziku në aksidenteve automobilistike për ata që nuk e njohin mirë terrenin.